Dje në orën 10:50 minuta, zyrtarët policor të sektorit për punë të brendshme Tetov, departamenti për punë të brëndshme Gostivar, në Çegran të Gostivarit, kanë arrestuar 30 vjeqarin me inicialet SF nga ky i dënuar me burg për veprën penale vjedhje rënd, e dënuashme nga neni 236 i Kodit Penal. Pas arrestimit, të realizuar me urdhër të gjukatës, SF është mbajtur në burgun e Tetovës në Tetov për vuajtje të dënimit. Mërëmjën e djeshme në orën 22.30 minuta në sektorin për punë të brëndshme të tovë është raportuar se gjysë më orë më parë në forin të kostivarit pas një zënke verbale e cila kështë ndodhur para prakisht me styre dhe e cila ka kaluar në një përleshe në mes tre të miturve me qras njëri nga minorenët me një mjetët të mpret i ka shkaktuar lëndime minorenit tjetër pas e cilës i mitur i lënduar është dërguar me një herë në spitalin e përgjithshm të kostivarit Ferid Murat për trajtimi eksorë. Në vendin e njarjes, kanë kryer këshyrien prokurori publik dhe ekipi Departamentit të punëve të brëndshme kostivar dhe gjatë ditës me dy personat e mitur të përfshirë në këtë rast në prani të prindërve të tyre dhe përfajsuesi të qëndrës për qështje sociale, si dhe një avokat për të mitur të të zhvillohet një biseda adekuate. Pas dokumentimit të plotë rastit në koordinim me prokurorin publik do të, të përgatitet para shtresë për katëse. Dje e thorës 15.50 minuta në sektorin për pun të brëndshmet e tovë, është raportuar se në rrugën vëlezërit Gjinovski në Gostivar, për shkak të mardhënjeve të pasgjithura pasurore dhe juridike, ka ndodur një përleshe fizike në mes të 27 vjeqarit A më nga kalishti i Gostivarit dhe 23 vjeqarit B A nga Gostivari. Rastje është bardhur plotësish dhe personave të përfshirë do të dërgohen para shtresat për katëse. Dje në orën 17.50 minuta në sektorin për pun të brëndshme të tovë, është raportuar se në rrugën lokale në Qelopek të tovë, ka ndodhur një aksident trafiku në të cilin kanë marrë pjesë një motociklet pa targa e drejtuar nga një imitru nga kyfshat dhe një vetur e tipit Volkswagen Turan me targa registrimit të të tovës e cila drejtohe nga një imitru nga miletina e të tovës. Në këtë aksident, motociklisti ka martë lëndime të rënda trupore të kostatuar në spitalin klinik të Tetovës, ku është transportuar për trajtim mjekësor. Një ekipi sektorit për pun të brendshme Tetovë ka kryer këqyërjet të në vëndin e gjarjes. Mbrëmjën e djeshme në orë 22.30 minuta në sektorin për punë të brëndshme të tovë është raportuar për një zjarë i cili ka ndodhur në shtëpin e 55 vjeqarit me inicialet bësë në vratnicë të të, të tovës. Nuk ka personat të lënduar, dërsa me ndërhyrja në pronarit të objektit, fshinjeve dhe më pas të njësitit teritorial zjarëfikës të të, të tovës, zjarë është lokalizuar plotësisht, rasti është duke u zbardhur. 19 vjeçari me inicialet AA nga Tetova, dje në orën 15:30 minuta në sektorin për pun të brëndshme Tetov, ka raportuar se në rrugën 29 Nëntori në Tetov është kafshuar nga një qenë dacak.